Kemi mbaruar dhe në pjesën 2 që ka të bëjë me dosjet, pjesa e tretë. Do të ndiqni një intervistë që ka marrë gazetari Bled Koka për emisionin tim, një intervistë mjaft interesante pikërisht me Clint Williamson, i cili nga viti 1999 e më pas ka qenë drejtor i Departamentit të Drejtësisë në Kosovë, është personi që ka drejtuar hetimet e gjykatës ndërkombëtare për ish Jugosllavinë dhe më vonë ka ardhur në Shqipëri në fakt gjatë luftës në Kosovë, ka deklaruar se kanë bërë pafundësisht intervista me të shpërngulurit nga Kosova, kanë mbledhur dëshmi të cilat janë përdorur më pas nga gjykata ndërkombëtare për krimet në ish Jugosllavi, pra për genocidin e Slobodan Miloševićit, por ka një moment shumë interesant në këtë intervistë. Flet pikërisht për deklaratën e tij në Bruksel në vitin 2014 mbi Shtëpinë e Verdhë, trafikimin e organeve të pretenduara nga Dik Marti, por flet edhe mbi atë se për çfarë do të hetohen i zyrtarët e lartë të UÇK-s sot drejtuesit kryesorë të shtetit kosovar, në mënyrë veçantë presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetari i parlamentit, ish kryetari i parlamentit dhe kryetari i opozitës Kadri Veseli, të cilët janë të parët që janë ftuar nga gjykata speciale, një gjykatë kosovare, por me trup prokurorës së gjykatës ndërkombëtare. Zoti Williamson, njeriu më informuar mbi krimet në Kosovë, thot se nga hetimet dhe eksperjenca e tij, këta individ dhe kryesisht të gjithë drejtuesit, shtabi drejtuesi i UÇK-s nuk akuzohen për krime lufte, për krime gjatë luftës, pra kryesisht, por për krime të kryera pas përfundimit të luftës në Kosovë. Pra, pas momentit që NATO ka zbarkuar në Kosovë. Është një deklaratë mjaft interesante që ndoshta më vonë do të hedhë dritë mbi atë se për çfarë do të akuzohen drejtuesit kryesor të UÇK-s në Kosovë dhe ka një moment të fundit kur thotë: në asnjë rast akuzat ndaj individëve nuk janë akuzë ndaj UÇK-s, por janë akuzë ndaj individëve të cilët edhe nëse kanë qenë të agresuar nga pushtuesi Slobodan Miloševići, në asnjë rrethane nuk tolerohen krimet ndaj individëve. Gjithsesi, ndiqeni, është një intervistë rreth 20 minuta për herë të parë. Clint Williamson, ish drejtori i Departamentit të Drejtësisë në Kosovë pas luftës, dëshmon për SYRI televizion se çfarë ka parë me sytë e tij, çfarë ka në dosjet, ku janë dëshmitarët, kanë vdekur apo janë gjallë dhe për çfarë mund të akuzohet Hashim Thaçi bashkë me gjithë shtabin drejtues të UÇK-s, pra vetë prokurori special ka deklaruar se ka një listë për 11 personash. Ju ftoj ta ndiqni dhe bashkë do shihemi ditën e hënë në orën 20:45. Ju përshëndes të nderuar televizionistë të SYRI Televizion. Publikimi i pak ditëve më parë i faktit që mbi presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, ish kryeparlamentarin Kadri Veseli, rëndojnë akuza sa i takon krimeve të bëra gjatë periudhës së luftës në Kosovë, ka krijuar një furtunë të madhe politike, sidomos në Kosovë, por edhe një, le të themi, një stopim të asaj që duhet ishte një marrëveshje ose arritje një marrëveshje në Shtetet Bashkuara të Amerikës mes Prishtinës dhe Beogradit. Kujtojmë vetëm pak orë përpara zotit Thaçi të mbërrinte në Washington, atje ku do të edhe firmose kjo marrëveshje, ose do të niste një erë në raportet, në bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Prokuroria speciale në Kosovë publikoi faktin se ajo kishte gati një blok akuzash për zotin Thaçi dhe për zotin Veseli, dhe pikërisht publikimi i këtij fakti i ktheu gjërat praktikisht në pikën zero. Por ende pas shumë ditësh, pavarësisht se shumë është folur për këtë çështje, shumë është thënë mbi përmbajtjen e dosjes dhe sigurisht shumë gjëra po dalin avash avash në skenë, ende nuk ka një det të qartë se çfarë janë këto akuza, kur janë bërë këto krimet pretenduara, gjatë, para apo pas luftës së Kosovës. Për të kuptuar diçka më tepër rreth përmbajtjes së këtyre akuzave dhe për uraganin, le ta quajmë kështu, të debatit që ka shkaktuar publikimi i këtij fakti, unë do të kemi një komunikim në lidhje telefonike me një personazh i cili e njeh mirë situatën e para, gjatë dhe pas luftës në Kosovë. Ai ka shërbyer atje si shef i Departamentit të Drejtësisë, praktikisht ka qenë Ministria e Drejtësisë më njëherë pas përfundimit të luftës në Kosovë. Ai është i dërguari i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Hagë, prokurori special zoti Clint Williamson, të cilin kam kënaqësinë ta kem në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zoti Williamson, faleminderit që pranuat të zhvillonim këtë intervistë së bashku. Kënaqësia është e imja.
Let's start immediately. The charges Le të nisim me aktakuzat e ngritura ndaj zotit Thaçi dhe zotit Veseli. Against Mr. Thaçi and Mr. Veseli. Are these charges that have connected to the A janë ngritur këto akuza personalisht ndaj tyre dhe jo ndaj UÇK-s? Pra, a janë ngritur këto akuza kundër atyre apo kundër luftës UÇK-s gjatë konfliktit me Serbinë? Made during the conflict between Kosovo and Serbia. I haven't seen the actual indictment, so Në fakt, nuk kam patur mundësinë të shoh aktakuzën, nuk mund të flas për specifikat e akuzave, por aktakuza, çdo aktakuzë që do të vinte nga gjykata speciale e Kosovës, ashtu sikurse ka ndodhur në çdo tribunal tjetër në të kaluarën, do të ngrihen për individin, si individ, jo si një organizatë. as individuals, not as an organization. However, Mr. Thaçi and Mr. Veseli, they were both Thaçi dhe Veseli kanë qenë udhëheqësit kryesor të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. A hedhin drejtëhije këto akuza mbi luftën që zhvilloi UÇK gjatë konfliktit? No, it is has been the whole point. Jo, ky është I gjithë kuptimi I gjykatës ndërkombëtare, si në rastin e Tribunalit të Jugosllavisë dhe Hagës. Përpjekje që ndodhen në gjykatën shtetërore të Bosnjës janë për të mbajtur përgjegjësi individët në mënyrë që të mos fajsosh një grup të tërë njerëzish për krime që individët kanë kryer. So that you are not blaming entire groups of people for crimes that individuals have committed. Yes. So that it does not become about all Pra nuk është një çështje ku të gjithë serbët mbahen përgjegjës, apo të gjithë shqiptarët janë përgjegjës, ose të gjithë kroatët apo bosnjakët. It is about individuals who have fought in Është për individ të cilët kanë luftuar në ushtri, në grupe paramilitare, apo në polici ose në leadershipin politik të këtyre vendeve apo subjekteve të ndryshme, të cilat janë përgjegjës të drejtë për krime të ndryshme. Besoj se kjo është një veçantim I rëndësishëm që duhet bërë. Ky është edhe kuptimi I gjithë këtij procesi. I see. But Mr. Williamson, there is a debate here in Albania and Kosovo. Ka një debat I cili po zhvillohet edhe në Kosovë gjithashtu për kohën e publikimit të këtyre aktakuzave kundër Thaçit dhe Veselit. Pak kohë para se Thaçi të mbrinte në Shtëpinë e Bardhë, ku pritet të niste një epokë e re negociatash mes Kosovës dhe Serbisë. Where he would start a new era, let's say, of negotiation between Kosovo and Serbia. Does the time A ka të bëj koha e publikimit të aktakuzave me negociatat që priteshin të zhvilloheshin në Shtëpinë e Bardhë, në opinionin tënd po pyes? In your opinion? Anything that I would say in that regard. Ajo çka unë mund të them për këtë çështje është se janë spekulime. Nuk kam një njohuri të brendshme se cila ishte arsyeja që ndezi një njoftim të tillë në këtë kohë. Triggered the announcement at this time. Clearly there is a process that has to Qartazi ka një sër procesesh që duhet të ndodhin brenda gjykatës që përfshin zyrën e prokurorit dhe gjykatësit për publikimin e çdo informacioni. And all I can say is that I'm sure that process was Ajo çka mund të them është se ky proces është ndjekur, por cila është arsyeja e publikimit në këtë periudhë, këtë thjesht nuk mund ta them. I just can't say. I see. Let's stay in the same kind of question. Le të qëndrojmë thelbit të kësaj pyetje. A shihni ju publikimin e këtyre aktakuzave si një vendim politik kundër Thaçit dhe Veselit, sidomos ndaj Thaçit para se ky I fundit kujtojmë të mbërrinte në Shtëpinë e Bardhë? Before he was arriving in the USA, so in the White House. So it's about a political decision. Pra, a shihni ju një vendim politik pasi zoti Thaçi në daljen e fundit të tij foli për prapaskena të tilla? This kind of after scenes. Yeah. I would just go back to what I said a moment ago. Sërish do thoja atë që thash pak më parë. Nuk e di se cilat janë prapaskenat në këtë moment. Making the announcement at this time, the statement that was released by Deklarata që u lëshua nga zyra e prokurorit komentoi faktin që ka patur përpjekje të vazhdueshme për të nënvlerësuar apo për të ndalur procesin. Pra nuk kam një vizion të qartë për te deklaratës dhe ashtu sikurse thash, për mua do të ishin thjesht spekulime, nëse do të thoja se çfarë fshihej pasaj, dhe besoj se kjo do të ishte e papërshtatshme. But the fact that the two prosecutors are both Americans. Fakti që dy prokurorët janë amerikan, a ka vend për një interpretim apo thjesht ata po bëjnë punën e tyre?
Yeah, I mean, I think that I can't speak for Nuk mund të flas për Jack prokurorin Smith, the aktual current Jack Smith, prosecutor. por mund të them se I në can kapacitetin say tim në that komsinë time certainly nuk e ka in prekur my as pak capacity, punën që un kam my bërë. nationality, I don't think had in any way impacted the job that I was doing. I have worked as a prosecutor Kam in the punuar si United prokuror në States. Shtetet e I've worked Bashkuara, as an si international prokuror prosecutor. ndërkombëtar dhe I kam served shërbyer as a si US ambasador i ambassador. Shteteve të Bashkuara të And Amerikës no dhe matter which pavarësisht role rollit që I'm mua in, më jepet, I duhet të have jem to besnik be ndaj loyal institucionit për to të the cilin unë institution for punoj. which I'm Sa i working. takon Gjykatës Speciale të And in the Kosovës, case of kjo the është një Kosovo gjykatë Special themeluar nga Court, Bashkimi this is a Evropian court that në was lidhje set me up by the Kosovën dhe European përfaqësohet Union nga in profesionistë të ndryshëm conjunction nga with vendet e Kosovo. Bashkimit Evropian, And ashtu it has sikurse edhe nga participation SHBA-ja, of Kanadaja dhe vende të tjera professionals from a kontribuese. number of EU states as well as the US, Canada, and other contributing countries. But the people that are doing this work, Megjithatë, njerëzit të cilët e bëjnë këtë punë duhet ta lënë komsinë e tyre mënjan kur bëjnë punë të tilla. to do this. When we And speak it's about really justice. all Kur flet about- për drejtësinë, Yeah, and it's really all about what the evidence is, what the facts are. Po, gjithçka bazohet në prova, fakte dhe ligj. Unë kam konsiderat të madhe për prokurorin aktual, Jack Smith, dhe besoj se ai është besim plot për situatën aktuale. In this situation. I see. Mr. Williamson, you mentioned before your curriculum vitae, but you Zoti were Williamson, also the director ju of the përmendët Department pak of më Justice parë in në CV-n Kosovo. tuaj, por ju keni qenë gjithashtu dhe drejtori i After the war. Departamentit të Drejtësisë What në are your Kosovën e pas knowledge luftës. about in Çfarë regard njohurish of keni the ju për charges against aktakuzat Mr. e ngritura Thaçi and kundrejt Mr. Thaçit Veseli? dhe Last year Veselit? in a press Kohë më conference parë ju in në Brussels, Bruksel ju keni folur as I për recall, natyrën e you have akuzave, se spoken, cilat ishin a ato. little bit about Për the- çfarë kishit fjalën? the kind or the let's say what these charges were or what we are talking about. Yeah, it was actually in 2014. Ka qenë në vitin 2014, kur unë publikova gjetjet tona paraprake të hetimit. Of our initial findings of the investigation. The reality is that 6 years Realiteti have është se kanë passed kaluar since that tashmë time. 6 vjet që nga ajo kohë, ndaj nuk kam njohuri se cila është aktakuza aktuale e cila është depozituar për konfirmim. That has been submitted for confirmation. And I think it's important to also say that this indictment has not yet been confirmed. Besoj se ajo që So it is është e not rëndësishme për të official thënë until është se këto that aktakuza process nuk is janë completed konfirmuar in ende, court. ndaj nuk është ende zyrtare deri në momentin që ai proces të ketë përfunduar në gjykatë. Ajo për çfarë unë fola në atë kohë ishte se cilat ishin provat që ne kishim në dispozicion në I have 2014. certainly been in touch with my successors as prosecutor over the years, but Unë kam qenë në kontakt me pasardhësit e mi për gjatë këtyre viteve, por nuk kam folur për specifikat të cilat ata kanë në dorë momentalisht, cilët janë dëshmitarët dhe cilat janë akuzat që ata apo nxjerrin. Ajo çka mund të them unë për provat e 2014-s është se ato mund të kenë ndryshuar në mënyrë drastike në këto 6 vite. in the last 6 years. So they I am could assuming be Yeah, they have been increased. A mund të jenë mbledhur më shumë akuza apo mund të jenë shkatruar ato? Pra, cilat janë pritshmëritë tuaja? During this time, which is your expectation in this? it could be both. I think, you know, Mbase të dyja bashk, natyrisht që në një periudhë 6 vjeçare mund të ketë dëshmitar, të cilët nuk gëzojnë më shëndet të mirë, mbase janë ndarë nga jeta. Ke njerëz të cilët vendosin të mos jenë më pjesë e procesit. They're no longer going to participate in the process. So I'm sure that some of the witnesses we had in 2000 Jam I sigur se disa dëshmitar që ne kishim në 2014 nuk janë më pjesë e procesit. Në të njëjtën kohë besoj se kanë marrë dëshmitar të rinj, të cilët kanë informacione shtesë që ne nuk I kishim në atë kohë. Kur ti jeton, kur ti flet me një dëshmitar, ata mund të tregojnë historinë e tyre dhe shpeshherë ata mund të identifikojnë persona të tjerë, të cilët mund të kenë informacione të ngjashme. Më pas ti nis e flet me ata persona. might have had similar information, and then you talk to those people, and so you build the evidence over time. Pra prova ndërtohen në kohë. Pra ashtu sikur se thash, shumë prova që ekzistojnë tani, jam I sigur që është ndryshe nga çfarë ka qenë në 2014. I am sure is quite different from what it was in 2014. I see. But Mr. Williamson, what does it take 20 years? Zoti Williamson, përse merr 20 vjet për të formuluar akuzat kundër Thaçit dhe Veselit dhe siç u pyeta pak më parë, a paraqet ndonjë rrezik që gjatë kësaj kohe provat mund të jenë anuluar apo edhe zhdukur? Switched off or cancelled or disappeared? Sure, yeah, it's
I mean, it is a very long period of time. Sigurisht ka kaluar një kohë gjatë dhe fatkeqësisht proceset e gjykatave ndërkombëtare kanë një tendencë për të qenë të ngadalta. Këtë e kemi dëshmuar edhe në Tribunalin e Jugosllavisë kur u krijuar në 1993-shin. Jam i sigurt se askush nuk e priste që të zgjaste mbi 20 vjet për të përfunduar punën e saj. Ka patur vështirësi në çështjet e prokurorimit, e njëjta situatë edhe këtu në Shtetet e Bashkuara. I mean, even up until the last couple of years, people who were Nazi war criminals, people who were camp guards in concentration camps, have been arrested. 70 years after Për gjatë këtyre viteve, njerëzit që ishin kriminal nazist, rojet e kampeve të përqendrimit, janë arrestuar 70 vjet pas kryerjes së krimeve. Pra ndonjëherë merr një kohë të gjatë për t'i bërë bashkë çështjet, për t'i nxjerrë individët para drejtësisë për krimet që ata kanë kryer. For crimes that are committed during wars. And in the case of these allegations relative to Kosovo, there were a number of things. Sa I takon këtyre deklaratave për Kosovën, kanë qenë një sër çështjes që e kanë dalur procesin. E para ishte se juridiksioni I gjykatave të Jugosllavisë përfundoi në duart e konflikteve të armatosura në 12 qershor të 99-s. Çdo gjë që ndodhi më pas doli jashtë jurisdiksionit të gjykatave jugoslave. Ka patur vështirësi në çështjet e prokurorimit brenda Kosovës në Umnik e Uleks, ka patur probleme me ndërhyrje politike, intimidim ndaj dëshmitarëve. Pra të gjitha këto çështje ngadalsuan procesin, por jam dakord që 20 vjet janë shumë si për ata njerëz të cilët kanë pretendime të tilla që u varen mbi kokë dhe në veçanti viktimat dhe të mbijetuarit, njerëz të cilët kanë humbur të dashurit e tyre si rezultat I këtyre krimeve. These allegations hanging over their head, and particularly for the victims and the survivors, people who lost loved ones as a result of these crimes. I see. Mr. Williamson, in your knowledge, I mentioned before that you are the chief of justice. Zoti Williamson, në njohurinë tuaj si drejtori I drejtësisë pas luftës në Kosovë, aktakuzat kundër Thaçit dhe Veselit janë ngritur për veprimet e tyre gjatë apo pas luftës? Undertaken by them during or after the war? Again, I can't speak to what's in the current indictment. Certainly the period that was the Sërish nuk mund të flas për aktakuzën aktuale. Prioriteti në hetimet tona ishin ato të kryera pas konfliktit. Pra sërish bazuar në provat e 2014-s, shumica e tyre janë pas 12 qershorit të 1999-s, dhe pse mendoj se ka patur incidente edhe para kësaj periudhe, por nuk mund të them se çfarë ka në atë aktakuzë aktuale. But again, I can't speak to what's in the current indictment. I see. Mr. Williamson, in your opinion, is Kosovo being Zoti Williamson, a mendoni ju se gjykata ndërkombëtare po e trajton Kosovën në të njëjtën mënyrë si Serbinë, kur kujtojmë se Kosova në fakt ishte viktima, ndërsa Serbia agresori? Do you have this kind of sensitivity? Yeah, I mean, certainly I'm aware, and as I said in my Jam I vetëdijshëm për këtë, e kam thënë edhe në deklaratën e gjetjeve. Kam qenë në Kosovë në 99-ën. Kam parë se çfarë ka ndodhur aty. Kam udhëhequr hetimet e gjykatës ndërkombëtare të ish Jugosllavisë për krimet e kryera kundër shqiptarëve të Kosovës. On behalf of ICTY. And I was actually in Tirana during most of the bombing. And Kam qëndruar në Tiranë gjatë shumicës së bombardimeve, duke drejtuar zyrën e gjykatës ndërkombëtare të ish Jugosllavisë në Tiranë, duke folur me refugjat nga Kosova, duke marrë deklarata të dëshmitarëve, mbledhje provash. Kam qenë aty për gjatë gjithë asaj vere, duke marrë pjesë në ekzaminimin e varreve masive. Pra e di shumë mirë se çfarë ka ndodhur. Nuk ka as edhe një dyshim mbi faktet që kanë ndodhur gjatë asaj periudhe. In terms of sort of the facts of what occurred during that period. But even if you say that Edhe pse mund të themi se Kosova ka qenë një viktimë e agresionit serb, kjo nuk I justifikon krimet e kryera nga ata individ, të cilët janë në shkelje të ligjit ndërkombëtar mbi luftën. By individuals that are in violation of the international laws of war. So even if your country is attacked and you are defending your country, you still that does not give you
Edhe nëse vendi yt sulmohet dhe ti e mbron atë, kjo nuk të jep ty një licencë për të vrarë një civil apo të ekzekutosh të burgosur lufte. Këto janë gjëra të ndaluara, qoftë vendi yt agresori apo mbrojtësi e agresionit. The defenders of aggression. Is this an assuming of the charges that rely over... A mund të supozojmë se këto që sapo përmendet janë aktakuzat e ngritura kundër Thaçit dhe Veselit? Më fal, a mund ma përsërisni pyetjen? Ju përmendet pak më parë disa krime që janë kryer gjatë luftës. A janë këto disa nga krimet për të cilat Thaçi dhe Veseli po akuzohen? Are those some of the crimes that maybe Mr. Thaçi and Mr. Veseli are charged for? I just would be reluctant to Nuk do doja të spekuloja rreth aktakuzës aktuale, pasi nuk e kam parë dhe nuk dëshiroj të jap një përshtypje se kam njohuri të brendshme, pasi nuk kam. Okay, Mr. Williamson, Zoti Williamson, pyetja e fundit. Cila është e vërteta mbi deklaratën e fundit të senatorit zviceran Dick Marty për trafikun e organeve njerëzore gjatë luftës në Kosovë? Me sa mbaj mend, ju e keni përmendur një fakt të tillë edhe në konferencën tuaj për shtyp në Bruksel. I did, yeah. And I think Po, e kam thënë, ato ishin gjetjet tona të 2014-s. we're largely consistent with the findings of Dick Marty. Gjetjet tona në 2014 përbëheshin gjërësisht me gjetjet e Dick Martit gjatë pyetjeve të tij për Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Bashkimit Evropian. Por ashtu sikurse e thash, gjatë asaj kohe në 2014 nuk besoja se kisha prova të mjaftueshme për të ndjekur penalisht. There was certainly some evidence that those things had occurred. Ka patur prova që ato gjëra kanë ndodhur, por niveli i provave ishte i pamjaftueshëm për t'i ndjekur penalisht. Nuk mund të them se mbi cilat baza qëndrojnë provat aktuale, sepse nuk e kam atë informacion. Megjithatë, pozicioni im është i njëjtë me deklaratën që kam bërë në atë kohë. My position is much the same as it was in 2014 when I made that statement. Zoti Williamson, ishte kënaqësi që ju patëm sot në këtë intervistë. Kënaqësia ishte imja, faleminderit.